Televizikues të dashur, jemi kthyer sërish këtu tashmë në këndin e mysafyrit. Un paralajmërova që i ftuari im do të jetë kryetari i ynë i tashëm, po njëkohësisht edhe kandidat nga radhët e AK-s për rizgjedhjen apo jo të parit të komunës Rauvecit, përndryshe miku im dhe shok i klasës, zotëri Ismail Latif. Ismail, faleminderit shumë që je bashkë me mua dhe bashkë me teleshikuesit të AK-s. Si po ecin zhvillimet? Ju jeni nga të pakt kandidat që po e respektoni në mënyrë më të mirë të mundshme gjendjen aktuale apo jo të Covidit dhe nuk është se po ekspozoheni shumë në mënyrë të themi fizike. Edhe ashtu, unë jam kryetari i shtabit, posaçëm për emergjent komunal edhe njëkohësisht pra udhëheqësi kryesor për cili ka për detyrë edhe me menaxhu pandemin globale COVID-19 edhe natyrisht ne jemi të obliguar edhe në padet përgjithshive, po edhe t'i bëjmë ftesë qytetarëve që të respektohen masat anti-Covid maksimalisht, e pra maskat, distanca, pastaj pra t'jemi shumë të vëmendshëm për shkak se ballavazhimi me pandeminë është një proces i cili po vazhdon dhe ne jemi shumë të interesuar që mos jemi shkaktar direkt ose indirekt shpërthimit rasteve të reja ose përhapjes të reja ose përhapjes e virusit korona variantit delta të në Rauvec. Pa, unë në fakt në prononcimet e mija dhe zakonisht kur jam në program kam thënë dhe vazhdoj të themë dhe me shumë burje, keni punuar shumë, keni bërë shumë, keni investuar shumë, jo vetëm në qytet, po në përgjithësi në komunën tonë, dhe kjo është edhe e zyrtarizuar me çmimet e para, apo jo kur është performanca edhe jeni vlerësuar. Mirë po, kush janë projektet gjysmake të themi të cilat ndoshta janë në plan program për të realizuar, po nuk ja keni arritur në mandatin? Ne kemi disa kontrata ose disa projektet në fushat ndryshme, si në infrastruktur, në arsim shëndetësi, pastaj në kujtësi, në mjetis, në kulturin i dhe sport, të cilat ose kanë filluar, ose janë në gjysmë, ose presin të fillojnë së shpejt. Pra në projektet cilat janë të para me kontrat, edhe po besojmë që në bazë planit dinamik ne do të kemi progres të theksuar edhe në projektet cilat ose tash janë nisur, ose janë në gjysmë, ose janë në prag të përurimit, në prag të përfundimit. Ndërkohë se po ashtu ne kemi planifikim që të ndërmarrim edhe veprimet të tjera në fushën e investimeve publike. Ne jemi ka fundi në prag përurimit të shkollave, objekteve shkollore, si objektin në Hoxhë Vogël Krestoc, objektin në Fortes, pastaj objektin në Reti, objektin në Kaznik, objekte të reja shkollore. Pastaj jemi në prag të përurimit pashtu edhe të tri objekteve, tri qerdheve për fëmi, që aja në Krush, në Gjergj, në Ratkoc, ndërkohë që jemi në prag të përurimit bje fjala dhe të një projekti e të rëndësishëm të trashëgimisë historike të vlerave të lirisë, si që është pulla e Gurit, kushtuar tonit misjet të tre bashkëftarëve nga Vushtreja, atje të mbi kryqin e Abderushës, të vendi rënjes. Kemi edhe shumë projekte të cilat jemi domethënë në fund. E ajo çka besoj që është më rëndësi të punohet shumë edhe të fokusohemi tash, nuk bëhet krejt prej komunës, është pas qërtimit publik miratimi i planit ri zhvillimor të komunës, që është një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm, aktualisht është e Ministri të Planifikimit atje, sepse kështu është procedura, dhe harta zonare komunës Rauvecit. Pra dy dokumentet të gatshme, të cilat
pas miratimit edhe me fillimin e zbatimit e këtyre dy dokumenteve strategjike të komunës, sigurisht që pamja e qytetit tonë dhe pamja komunës së Rahovezit do të merë një drejtim krejtësisht tjetër, për shkak se do të ketë gjithçka më të planifikuar edhe gjithçka më të më funksionale, po edhe të gjitha veprimet ndërtimore, veprimet investive në të ardhmen do të jenë në bazë të ati plani zhvillimor komunal dhe në bazë të hartës zonale, e cila i precizon qartë, ka janë zona ndërtimore, ka janë zona për atrakcion turistik, ka janë zona cilat po ashtu i dedikohen investimeve publike dhe miratimi i këtyre timi, i këtyre dy dokumenteve pas shqiptimit publik, unë besoj që kam i dhënë një dimenzion të munguar komunës së Rahovezit për shkak se tani më kemi hartën zonale dhe planin e ri zhvillimor. Personalisht dhe vet ekipa apo jo bashkëpunëtorët tuaj në ato dalje të themi me elektoratin, keni kuptuar për shqetësimet dhe do doja pikërisht për këtë pjesë, kush janë shqetësimet dhe problemet ose ankesat të themi të bashkëqytetarëve tanë më të shpeshtë? Po kryesisht janë problemet të cilat lidhen me segmentet të vogla rrugore, pra segmente të vogla rrugore të cilat kryesisht janë prona të disa familjeve, prona private të disa familjeve të cilat i kemi në proces pas një procedure formale, pra pas nënshkrimit të një formulari në kadastrë, që nuk do të kërkojnë shpronësime, kompenzime tjera, besoj që do të kemi më të letë që rrugët e vogla ose rrugicët me kupca, 50 metra, 100 metra, 20 metra, 30 metra, 200 metra, që janë disa familje, për shumë lagje të reja, ne do të kemi mundësi të ju ofrohemi me investimet publike edhe aty në lagje. Pastaj kërkesat tjera, shqetësimet tjera janë kanë bënë me, bje fjala me, ka shqetësime, sepse tash ne jemi dëshmitar që po hapen, po zërohen lagje në qytetë, pastaj në përfshatra, për shumë, ka kërkesa për ndryshim publik, dhe ne i kemi siguruar atë dhe i sigurojme, dhe tash që e kemi një kontratë që do të mbulohë, e cila parashikon, ose të temi, dhe më tanë në përmbajtje, dërgon mesajin që do të mbulohët me ndryshim publik qyteti në tërësi dhe gjitha fshatrat. Jemi në proces, jemi duke shkuar ka fundi dhe besoj dhe në fund viti do të kemi një situatë krejtësisht më ndryshe me ndryshimin e rrugëve dhe rrugicave në komunën e Rahovezit. Po ashtu, ne kemi kërkesa për rrugë pushore, për shqetsime, po ne vetëm vitin e kaluar kemi trajtuar, reguluar 84 km rrugë pushore në komunën tonë. Si vjeti kemi në bita 10, po ashtu, procesin është duke vazhduar. Pra, gjithë një më pak ka shqetsime për punë, ose për investime të mëdha, ndërsa shqetsimet janë të përditshme sepse qytetarët gjithmonë kanë të drejtë edhe gjithmonë i kanë të arsyeshme, kryesisht i kanë të arsyeshme disa shqetsimet cilat janë në fushën e përgjegjësisë të qeverisjes lokale. Ne po përpiqemi që të kemi sa më pak shqetsime edhe të hym edhe në një domen tjetër, pra në një fushë tjetër të investimeve të cilat ndikojnë shumë më drejt për drejt, edhe në cilësin e jetesës, po edhe në mirëqenjen e përgjithshme socio-ekonomike. Ne për shembull synojmë ta vazhdojmë, madje ta rritin intensitetin e veprimeve tona në drejtim të përkrahjes direkte të shtresave të caktuara, sidomos edhe shtresave që kanë nevoja të veçanta, për shembull kategorive kontingjente njerëzve që kanë nevoja të veçanta. Tash bi fjalë po e zhvillojmë një projekt që ka të bëjë me përdorimin e njerëzve me nevojat veçanta të hapësirave publike, të rrugëve, të rrugicave, do të bëhet shënjimi i tyre, po vendosen ato elementet të cilat i kanë mungu Rahovezit. Përmes projektit që e kemi fitu me grand performance. Pra, ne kemi zgjedhur një projekt i cili ju dedikohet bi fjala njerëzve me nevojat veçanta. Po ashtu, ne po përpishim që ta shtojmë për krahen edhe më shumë për bujqit dhe fermeret tonë, si kurse po përpishim që t'ju ndihmojmë të kryojmë letësira qofë me heqe taksash, përshëmë lirim nga taksat për këtë vetë për hapsirat publike, për shuzim pak për koshmë të hapsirat publike, pas taj për taksit, pas taj për
po ashtu edhe për këto tokat bujqësore të cilat i kanë në shfrytëzim, janë do taksa të vogla, po megjithatë domethënë është lehtësia, janë lehtësira të cilat i ua bën komuna. Ne do të provojmë që në përkrahja e komunës Ravezit, nga pikpamja lehtësirave të vazhdueshme për qytetar, ne do t'i kryejmë edhe do të vazhdojmë të ndërmarrim veprime shtesë të cilat na sigurojnë që po japin një përkrahje të shtuar edhe bujqve, edhe fermerve, edhe bizneseve, po edhe qytetarëve që kanë nevojë për shërbimet primare shëndetësore. Bie fjala, ne po krijojmë lehtësira dhe unë për shkakun në 4 vjeçarin e arshëm kam jam zotuar se do të bëjmë shërbime falas për pacient në s'kan taksa qytetarët e komunës Ravez në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. S'kan dot asnjëherë, po tash do të ofrojmë këtë mundësi. Pastaj do të kemi mundësi po ashtu me shtu përkrahjen edhe më shumë për qytetarët e profileve të ndryshme, të shtresave të ndryshme, grup moshave të ndryshme, që ta ndjejnë, ta përjetojnë, se dora komunës po zgjatet dhe deri në atë shkallë sa ne t'i përkrahim edhe ma direkt. Pra, jo vetëm lehtësira e përkrahje indirekte, po dhe përkrahje direkte për mes shërbimeve të mira, shërbimeve të shpejta, shërbimeve të cilësore, edhe në administratë, po edhe në shëndetësi, po edhe nga pikpamja e rritjes e fondit të investimeve publike në të gjitha fushat e jetës dhe të tonës. Ajo që më bën përshtypje dhe vlerësoj tek një individ është ne do të provojmë dhe ne do të mundohemi. Do më thënë, pa ato ne premtojmë, sepse është pompoze dhe në një farë forme iriton masën kur një diçka nuk realizohet. Mirë po, ne e dim që komunat e ka një fond të caktuar. Si është kjo strategjia në rast se gjithmonë do rizgjitheni si i pari i komunës? Si qëndroni me fondin, me lekët? Je kemi komuna e parë që kemi miratu buxhetin në kuvendin e komunës së Ravezit për vitin 2022. Kjo është lajmë i mirë për shtetarët. Dhe kjo neve na jep mundësi që të mos vënohemi në përdorimin, në shfrytëzimin ose në shpërndarjen e këtij buxheti sipas prioriteteve dhe nevojave në vitin 2022. Kjo është e para, është lajmi i mirë edhe është një nga kriteret që buxheti duhet të votohet me kohë. Qëse deri me 30 shtator është afati ligjor për votimin që vlerësohet pastaj nëse bëhet deri me datën 30 shtator, ne kemi votuar me 16 shtator. Pra, gati 2 javë përpara. Shikoni, do më thënë, nuk është që ndrojë mirë na me fond. Ne kemi fondin i cili është i paraparë si pas ligjit i financat publike, pushtetit lokal. Kemi buxhetin, dikun 15 milion e disa, do më thënë, e pak ma shumë euro. Pa i buxhet është për paga, për meditje, për molla, shërbime, subvencione, investime kapitale dhe shërbime komunale. Pra, ne kemi një rritje të buxhetit për vitin 2022, po ajo që është më rëndësishme theksohet është që është viti 4 që ne kemi rritje të hyrave në komunën e Ravezit. Pra, në njërën anë ne kemi bërë lehtësirat e vazhdueshme, sidomos në pandemi, për sa i takon lirimit nga taksat, në anën tjetër ne kemi pasur fatparsisht rritje të hyrave në komunën e Ravezit. Kjo neve në ndihmon, pastaj në mbulimin e nevojave edhe për projekte prioritare të cilat i kemi jenë shfida. Edhe si vjetë, për shumë ne mbi 90% na i kemi edhe 3 muje 10 ditë i kemi këtë vitë fiskal, ndërko që ne mbi 90% dhe që kemi mbulu planin e të hyrave ose kemi realizu. Kjo është lajmë i mirë për shtetarë dhe komunës ra. Sigurisht që ne do të shfrytëzojmë të gjitha mundësit tona, do të përdorim drejt të gjitha mundësit tona për rritje të përkrahjes nga ona e institucionëve qëndrore të Republikës Kosovës, nga qeveria Kosovës. Ka një vetë gjysë që kemi vazhdimisht shkurtime fondesh për shumë projekte. Edhe qytetarët e kanë kuptuar që pandemia ka marrë shumë fonde
të cilat i takojnë këtë rast, ose i ka fitu komuna Rauvezit, e po që i merë qeveria për grumbullimin ose mbledhjen e mjeteve për nevojat e pakosërin këmbës ekonomike ose pakosërin gjalljes ekonomike. Kjo ka goditur edhe komunën tonë. Po megjithatë ne asnjëherë se kemi ndërprer aktivitetin, pra punën tonë për realizimin e shumë projekteve të cilat sigurisht e krijojnë një rritje të ndjenjes së kënaqësisë së qytetarëve për përkushtimin edhe angazhimin tonë të madh edhe të kryetarit për edhe të ekipit të tij. Ne po ashtu po besojmë që do të kemi mundësi me rrit përkrahje nga ona e qeverisë dhe do të kemi mundësi po ashtu fal punës edhe angazhimit edhe vlerësimeve pozitive që i kemi që të marrim edhe përkrahje nga donatorët e jashtëm për shkak të vlerësimeve pozitive të cilat i ka komuna Rauvezit e që neve natyrisht na krijojnë një ndjenjë të mirë edhe na japin edhe mundësi të reja, na hapin edhe shtigje të reja, na krijojnë edhe na japin edhe motiv shtesë për të luftuar ose për pasur betejat të përditshme që vazhdojmë të jemi komuna ma transparente në Republikën e Kosovës në mënyrë të vazhdueshme, të vazhdojmë të jemi komunë me performancë të lartë në qeverisje komunale, vazhdojmë të jemi komunë që realizon premtimet edhe në bazë vlerësimeve edhe të institutit GAP, pastaj komunë e cila fiton grantën mjedisë, sepse është e fokusuar, është me prioritet edhe mjedisi, ndotja mjedisit, eliminimi i deponive ilegale të mbeturinave, pastaj furnizimi për këtë shtofar për mjetët të cilat ne i kemi marrë janë grant, dhe janë 2.000, gati 3.000, le të themi kontejner, edhe familjar, po edhe që të mëdhenjë, ne i kemi ndryshu, nuk janë shumë komuna që i kënë fitu këto. Pra i kemi fitu për shkak se vërtet i kemi kushtu kujdes, pra përveç bujësi që është tema kryesore, investimeve në infrastrukturë që po ashtu, investimeve në arsim, që është natyre kapitale, po edhe investimeve në mësim dhenje, rritin e cilësisë mësim dhenjes dhe mësim nxënjes në mjete konkretizimi e tjera, investimeve në shëndetësi, ne i kemi kushtu një rëndësi të madhe edhe investimeve në mjetes. Për shumë, tash ne jemi duke zhvilluar projektet mëdha të cilat do të pamundsojnë, ose do të minimizojnë vërshimet, të cilat e kanë goditur, e kanë prekur, jashtëzakonisht komunën tonë. Para me ndohet, do më tonë ne 3.800.000 euro, do më tonë kemi fillu zbatimin e kontratës, për ta trajtuar, për ta bërë shtratin e lumit Dullo, aty ku kam bet, derin portes bashkë me kolektorin e ujrave të zeza. Para me ndoni mon nuk do të kundërmon asë erë të fenoleve, po asë erë të erë të keshët të ujrave të zeza të cilat do më tonë mblidhen nga shteti. Pra, ne do të kemi edhe do të evitojmë, edhe vërshimet, po edhe do të mbrojmë edhe mjedisin, sepse para me ndoni kur me qenë se ka fillu të rregullimi i asaj pjesë, digum, gati 7 km, 8, e të futet edhe në shtrat, pra, në shtrat, po edhe të kemi kolektuar të madhë të ujrave të zeza, apo shtretit e prenjve dhe lumejve në krusht madhe, në Celin, në kanalet e kullimit të kërbujësore, Fortes Celin, pastaj Ratkos, Malqit Vogën, në Den, në Kramovik ka fillu, në Pataçan, në Tëruzhe Shakry, në Hulluzh, në një farë mënyrë komuna Rauvezit, për shkak të pozitës geografike, ka përjetuar ose është goditur jashtëzakonisht shumë nga rreshjet e mëdha atmosferike, nga ujrat e shumta, prurjet e ujrave të shumta, dhe përveç përmbytjeve e vërshimeve që kanë dëmtuar edhe ekonomitë familjare, edhe pronat bujqësore, po edhe ambisrit, ne tash ne po bëjmë veprime ose kemi një plan të veprimeve jashtëzakonisht të rëndësishme të cilat do t'i arsytonin qëllimet se investojmë në këto projekte, edhe sepse parandë... Mirë, janë zgjedhjet lokale, po jam shumë kureshtar për dëgjuar mendimin tuaj në lidhje me punën e qeverisjes Kurti. Sa e një të knaqër? Me të ndrejtën qeveria Kurti, ndër nuk kam rinë, ndërsta me prodhu efekte të caktuara në qeverisjen lokale, në komunën tonë, ju atash edhe se unë jam kryetari komunës dhe sfilem si pas mandatit dhe në përputhje me përgjësit që kam dhe ligjin, e po nuk kam rime prodhu efekte
të caktuara për shkak të ndoshta edhe për shkak se është qeveri e cila ende tash 6 muaj po i mbush, po ndoshta edhe për shkak të pandemisë e cila ju thash se kemi shkurtime fondesh nga qeveria kurti, po duke theksu një element. Për shkak ne tash kemi një situatë jashtëzakonisht të vështirë me shumë pengesa në zbatimin e udhëzimit administrativ të Ministrisë së Bujqësisë dhe zbatimin e programit të për skemën e subvencioneve ose pagesave direkte. Për shkak të kërkesave shtesë, për shkak të ndryshimit të madh të udhëzimit administrativ që ka ndodhur në udhëzimin e ri administrativ dhe programit të ri për pagesat direkte, ekziston rreziku mos me mujt me vonë me pas mas me mujtë me shfryzu të drejten për aplikim fermerët e komunës Rravesit, dhe jo vetën fermerët e komunës Rravesit. Pra ka një paknasit të rritit, në rritit fermerëve, në uzimin e ri administrativ të Ministrisë së Bujqësisë dhe programin e ri për aplikim në skemen e subvencion ose pagesa direkte. Mendoj që Qeveria Kosovës, përkatësisht Ministria e Bujqësisë, në që se ka dosh me ndru uzimin administrativ, atëherë u dosht me shfryzu të drejten me punusi vjetë, me përgatit si e shtratin e sigur që me qenë të informuar fermerët për uzimin e ri, me qenë të më boni fushat vetëdijsuese, ndërgjësuese, sqaruese, informative, tjera, tjera, edhe kjo uzim ndoshta në vitin e ardhshëm të zbatohet. Pra, nëse një uzim i nënshkruar nga ministri, është nënshkruar me datën 30 gusht të këti viti, dhe me datën 8 shtator ka filluar aplikimi, 8 shtator të këti viti, edhe po tishin nivele akademike, institute të rëndësishme për 8 dit nuk mund me përgatit bazën që aplikacionet e fermerëve me qenë të sukseshme. E kjo është një paknashtit që në shprejhe, dhe për mes studjës e televizionit Alpse, edhe e kam shprejhur edhe më herë. Për mes që kemi vonesa, tash kemi komplikim të në aplikimin ose në përfshirjen e sukseshme në sistemin e pagesave direkte. Pra, përveç vonesa, ne e istën mundësia që në binimi fermer mësë mujtë me apliku farë. E kjo është një humbje për bujqit tonë dhyshëm edhe normalisht një paknashi reale të cilët ata e shprehin edhe një loj demotivimi që ju bëhet farmerve tonë dhyshëm e që nuk jenë të pak në komunën tonë që janë bi 3.000. Unë jam në kontakte drejt për drejt, sepse jam pjesë e këti komuniteti pra i përkas kësaj komune, edhe po vrejt një doj, hajtë të themi mdhefi pikrisht për qeverin Kurti, thuja se Rravesi është anashkaluar pikrisht fermerët, apo jo ne jemi një vend rural, agrar, dhe bujqit kanë ato ankesat e tyre në pamunësi për të realizuar ato benefite e gjërat e tjera se si shkojnë. Spo e zgjasi më tepër se po luftojmë me kohën, pse duhet sërisht të votojmë Ismail Latifin? Ti thëmë të drejtën, ne në këto 4 vite kemi punuar jashtëzakonisht shumë besoj, pa undalër, jemi angazhuar bashkë me ekipin në ditë fështira dhe në ditë më të leta, kemi punuar edhe atëherë kur nuk i ditëshim për masat e kërcënimit të pandemisë globale, e kemi menaxhuar në mënyrë të përgjeshme asë sa kemi ditur dhe kemi pasur mundësi, madje kemi dalë edhe për te mundësive e pandeminë. Kemi përkrahur jashtëzakonisht shumë bujqin, dhe për herë të parë bujqit tonë ndihen ose ndjenë e prekin drejt për drejt përkrahjen direkte që u ka dhënë komuna vetë, edhe në mekanizëm bujqësor, për herë të parë, po edhe në shtimin e sipërfaqeve në serra, nga 1,5 hektare sa kishim, sa gjetëm, kemi mbrin 11 hektare, do të vazhdojmë tutje, përkrahjen që e kemi dhënë blektorëve, për krahen që e këmi dhenë qumshtarve, për krahen që e këmi dhenë bletarve, për krahen që e këmi dhenë të gjitha segmenteve
të cilat në një, domethënë janë pjesë asaj që quhet bujqësi, e për ne bujqësia ka qenë kryetema ose prioriteti kryesor. Ne kemi rrit fondin për krahas për bujqësinë, do të arrisim edhe në të ardhmen. Ne kemi bërë veprime të shumta në planin e investimeve publike, në rrugë, në rrugica, në kanalizim të ujrave të zeza, në mbrojtje të mjedisit, në trajtim të shtretërve të prajnëve e lumenëve problematik, tash jemi në një proces i cili e po vazhdon. Ne pastaj kemi ndërmarrë veprime ndërtimore për objektet e reja shkollore, për qerdhët, pastaj kemi ndërmarrë veprime të cilat janë edhe veprime edhe projekte funksionale po edhe të bukura. Kemi kryer palestrën sportive pas 10 vjetësh, dikush mundet me thënë po financimi është bërë nga ministria, po edhe atëherë, para se të vim ne nga ministria, po ka pas një blokad të pakuptushme, dhe në moment kër ne kemi marrë përsi për zhvillimin e procedura, është bloku situata dhe sot palestra është gjallë, është dinamike, jeta sportive po përparan, po lulzon, kemi në klubet e Rauvesit, po i rikthejnë trofet, po vinë me çmime, sportistë, po e shpërfaqin talentin, ne i kemi përkra edhe klubet sportive si KB Rauvesi, KF Rauvesi, klubin e handbollit, klubin e të gjitha klubet sportive, shoqëritë kulturore artistike. Pastaj kemi investuar në terrene sportive, jo vetëm palestra sportive, po në terrene të vogla sportive, gjysëm fusha, pra ose fusha të vogla, stadiume, po ashtu edhe këto objektet e reja të cilat po i ndërtojmë janë me sallat edukatës fizike, për shumë shkolla, objekti i ri i shkollës në Fortesë është e ka dhe sallën edukatës fizike, plus një fushë shtesë që ka fushë të hapë. Kemi ndërmarrë pastaj veprime në shëndetësi, për shumë, dhe ne kemi një objekt modern, ai po pajisit nga dita në ditë me pajisje mjekësore, me stabilimentet ndryshme të cilat ju dedikohen pacientët dhe të cilat sigurisht që personeri një shëndetësor do të ketë mundësi të i përdorë. Ne, nështë këto ditë do të përrojmë mamografi, i cili do të ka përqëllim i detektu, shenjat e hershme të kancerit të gjirë, pra se ka pas komuna Rauvesit. Ne po ashtu kemi ndërmarë shumë veprime, ndonjëherë dhe komplekse, të cilat besojmë që shtetarët tonë po e akceptojnë, ose i kanë akceptu edhe vullnetin tonë, po edhe përkushtimet tona, po edhe arritjet tona, edhe sukseset tona, normalisht të vetë dishëm që kemi edhe dopsi, po edhe dopsi, normalisht ne çdo ditë përpiqemi të bëjmë veprimet mira, mi korrigju. Qytetarët e dinë se jemi komuna më transparente, edhe ato dyherë çmimin e parë për transparencë në shkallën republike. Qytetarët e dinë se jemi komunë me performancë të lartë. Qytetarët e dinë se kudo grant që ka diku në Kosovë, ose nga donatuar, pa u konë Rauvesit i zbënë. Par me mbrinë Rauvesit mi vitu grantët dhe nga donatuarët e huj, pra duhet me qeverisë mirë, duhet me qeverisë ndershëm, duhet me plëcu kriteret të melore për shumë shpenzimin e drejtet për gjeshëm bugjetit, duhet me konë komunë që zbatën ligjin, e komunë ku s'ka afera, ku s'ka skandale, dhe gjitha këto qmime, natyrisht ne ja kemi dediku qytetarëve të komunës Rauvesit, duke zhvilluar projekte cilat unë vetë në 2017 kom shpalës programin zedor, pas ndër nuk i kam parë, përshkak se kanarë si rezultat, në gjatë proces si rezultat një përkushtimi, jashtëzakonisht madhë, edhe një pune ekipore të organizuar, edhe prandaj edhe komunës Rauvesit i kanarë fonde, edhe nga jashtë përshkak të performancës mirë, transparencës, po dhe zhvillimeve të sukseshme pozitive që i pasi komunë. Kjo, vetëm edhe 3 minuta ko kryetarë, të gjitha qëndrojnë dhe janë rezultate dhe është shumë e vërtet. Një pyetje si shok, si mik dhe si generata, kemi qenë pjesë të bankave të njëjta. Do bëni pak më shumë për media, këtu nuk është se keni bërë mjaftueshëm. Nuk është se keni bërë mjaftueshëm. Sigurisht që ne jemi të interesuar si komunë që të kemi një media të fort, të organizuar mire dhe aktive, jo vetëm për të përcjellur zhvillimet në komunë,
po dhe për të afirmuar... Apo që, dhe më thënë, në mandatin e arshëm, do jeni pak ma afër nesh, qoftë me investime për të na stimuluar, po edhe... Unë besoj që po edhe pse, nëse media ka rëndësimi për cilë zhvillimit komun, po edhe me afirmu vlerat e shumëta, mozaikun e vlerave që ka komuna jonë, një që të dëgjohet edhe në Kosovë ma shumë, po edhe në rajon, po edhe në përbot. Pa tjetër. Sepse ne jemi zëri i mërgatës dhe ata janë të jetëshëm, ta shojnë Smailin, ta dëgjojnë Smailin dhe pikrisht këtë program të shkurtuar, të themi, për të njoftuar edhe ata vetë. Faleminderit shumë për kohën tuaj, e di agendën e kipresin punët qoftë me Covidin, po qoftë edhe me fushatën, me ato takimet online që shumica e tyre po organizohen. Një ditë të mbarë, shëndet e ju shkohet të mbarë. Po ashtu, faleminderit edhe për ftesën që ma keni bërë, edhe ju shkohet marë dhe juve. Shpresojmë që të shihemi në arritjet të cilat janë shumë e interes që ti të vazhdoj t'i ketë komunë arrojës. Faleminderit shumë. Janë shumë e interes që ti të vazhdoj t'i ketë komunë arrojës. Faleminderit shumë. Teleshikues të dashur, po e përcjedhin kryetarin ton të nderuar, falenderojmë edhe njerë për kohën e ti dhe që në nderoj fizikisht këtu në studion e Radio Televizionit Talpse, televizioni parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi me studio këtu në Rauvec. Ne do të vazhdojmë me një këngë dhe më pas këthejemi për ta përmbydhur edhe këtë takim të sotë.